ushtruzit e tyre kryeshefit këtu nuk pi pëlqejnë dhe nuk pi konvenojnë, edhe ka marrë masa radikale dhe më thonë dhe i punëtorve që ai ka gjithë mënyrën që të merret direkt me neve me punëtorët, edhe kështu që është një situatë shumë e palakmueshme. Kanë dhe që nuk me rëndësi ai, me marrë veprime dhe me largu ndoshta nga puna. Të larguar nga puna, apo që kanë shumë punë, në Trajnëkos janë 7 persona, ushtruzit e tyre kryeshefit këtu nuk pi pëlqejnë dhe nuk pi konvenojnë, edhe ka marrë masa radikale dhe më thonë dhe i punëtorve që kushdo që merr ndryshe nga ai, ai bën një veprim dhe mbas ditë lëshon një vendim që shkarkon nga pozita. Pra ju aktualisht jeni shkarkuar. Unë jam prej pozitës që kam qenë atë, jam vetëm ushtruz detyrë dhe jam pa kontratë pune. Do të thonë më kanë ndër prej kontratë e punës. Ndërkohë deri në cilën datë kanë qenë ato kontrata? Kontrata ka qenë deri me datën 31/12/2023. A ka qenë para para dhe një vazhdim e asaj kontratë? Po, në Trajnëkos, sa janë kontratat? Kontratat, 90% rastë janë kontratat me afatet caktume, po shkontani bazë performancës. Nëse një kontratë nuk vazhduhet, duhet më të marë parasysh performancat, duhet më erët parasysh a shuhet e veni punës apo nuk shuhet, po nuk e dim. Arsye tjera nuk e dim, po vetëm kryeshefi, dhe më thonë, nga shta dhe me ish kryeshefi në kalun, e ka pas ato i natët e veta, e ta shte shka këtyre, jem të pësu nga punëtorë. Edhe pse për këto procedurat që në ka dërguar dhe në prokuroria dhe në polici, dhe më thonë, jem 36 punëtorë, që farë faj kanë punëtorët e ndërmarës, dhe risa ato procedurat gjithë më shkojnë, dhe më thonë, për mes hierarkisë, drejtori, o i kemi uzus, drejtori që në të kryeshefi edhe vazë ligjit, edhe regullorës dhe mërëshme, në zirë vendimin për një punëtorë. Ai ka gjithë mënyrën që të merret direkt me neve me punëtorët, edhe kështu që është një situatë shumë e palakmueshme. Për rastin e fundit që kemi bërë postimin se i përket zyrtarit ligjor, do të thotë dje, pra me datën 5-tin, ja ka lëshuar një vendim që ka shkarkuar nga pozita që ka pas nga vendimi i kryeshefit. Tjetër, dje kur ka lyp interpretimin policia, do të thonë, ai ka dhënë një interpretim, e ka marrë ka futur në zyrë dhe ka kërkuar që të bëhen ndryshimi, se nuk i ka konvenuar kryeshefit me shkruajtje interpretimi i zyrës ligjore, ashtu si që është kërkuar nga policia, me dhoj interpretim, zyra ligjore, nuk ka thonë me dhoj interpretim, as kryeshefi, as nga punëtor të kosh, pa kanë lyp i zyrës ligjore interpretimit. Aje ka dhonë, aje nuk pajtu me thonë, dhe nëra 3 gjys, e ka thirë në të zyre, ka qenë prezident të drejtore administratës, edhe dy kolegë zyrës ligjore me thonë, dhe me thonë ka shumë vendim dhe ka shkarku nga detyra e ushtrusit detyres zyrës ligjore. Se para prakisht, a e ka shkarku zyrtarin që konë ju dhejtë si zyres ligjore, para 2 muje, ka hekë për i punë krejt, ka hopë konkurs, se ka prunë një person tjetër, personin e njëjtë që ka prunë, është ka shtinë komision disiplinor me punë provuse, dhe më thonë është tale 6 muje është puna provuse, shtu që ndërmore në Trajnëkos, është të ndodhë diçka